Përshëndetje krejtve, jemi Albro, sot kena bo lojën hapo dollapa. Këto të katër kanë mu mu msheh prej dere e ana ena. Okej, këto ju keni 5 minuta kohë mu msheh. Vazhdojmë, hajde. Hapi një dyrt edhe. Ka fillu 5 minutë, 5 minutë ka fillu. Open sesame. Qëto, në venin ku jeni të shku ju, janë disa mystery box që kanë një shpërblime në to, ja diçka. Edhe sa ta shini një, sa ta shini një me ik vrape me e kap, se mundet me konë diçka super. O la, vajmë bashkë. Ja. Vardit! Rap të gjeti Mr. Box What's this? O djem? E qa gjeta? Mystery box i parë. Jo, shok, e gjithë të spohen në livi mystery box. Djem, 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 mu i ka duhet Mystery Box. Të shpia huj jemi 100% sigur që ka po. Tash ma mirë, mos shkoj të shpia huj që direkte. Edhe të gjej e tjetër. E gjeta më rap shpije! Hajde, që bëja mu! E djem e gjeta më në një, inshallah është i gja e mirë, jo dënim. Se di, duke se s'ka gjë ata. Vazhdojmë tash. Qysh me ha... Djem, qysh e pat? Unë gjeta mystery boxin e parë. Edhe është... Unë kam dy jeta tash. Po më gjeti bali, unë muna mu mshe. Edhe do të mi tregoj kujt. Jam të e fut në xhep, ta. Dhe gjemi vend ku mu mshe tash. Tash djemi na të hap pak. Ta, a jam të dhe mirë. Po. Gjeti Elvisin një mystery box. Tash djem të shohim që ka. Inshallah, në koftë gjeni me të muheni. Hajde djem të shoh. Djem! Qa është Elvis? S'ka është, më. Papuqe! Po nuk e di ambin. Qa në breka? Papuqe, papuqe. Kujtoa se kërë në brek, valloj. Po bet. Po ti ma që të bë? Të në maskën. Pse? Justice. Pale, sa na kanë met? Edhe 2 minuta jam. Na kanë met edhe 2 minuta, tash ti në të mik mu mshet një herë. Të kaloj e bali, mrapa. A bajl? A thua ka mystery box atje të shtëpia huja? E dini vetë. Ka shka Elvisi? Ku Elvisi? Kam shem duket. Tash ti. Unë jam ullë që të të kalla mu që që ku e gjithë në një kutin. Me siguri them se bali ka më gjetë mu, po ka shku pak ma mrena. Ka pak ma larg ka shkjon. Shkon e shkon e kam vetëm thera. Edhe nuk mund me kalu këtë shkjon me më gjetë, kështu që them jam mirë. Veç ne duhet me bë pak zhurmë. Dhe me më qetësi. Dhe do të fitojmë. A gjene verë më shef më burë. Ç'të pra, ç'të mrena? Jo, jo, po dalloni. Se do masoni se kam kapele, shok. E, o dit, po më vuj kapele të i kallam, që të kujtoj se jam una. Të i kallam është. Me lu. Ja, e si është si gjatë ti mo. Koha ka maru, unë jam të ardhë një gjetë. Hypa, jam mrena tash. Rritën nga vrap si lopë. Unë kam fut vrap tash. Enzin mrapa. Puki Bear. Po, Batman o djem. Po gazon. Kaloni kanalin 2 tash me fol me njëri tjetrin e mos më gjuhën. Qëtu unë do me thonë kanë vene mu mshek, kat ti do i shpyrti, kallamusha, thera. Okej. O bal, ku je? Po bal. Po nalt, edhe shkojmë te shtëpia e vogël tash. Sonë afër shtëpisë jam. Sa e vogël ka ara. Tu jam ka kallamoqi. Tu i kam hira për kallamoq. E di për i qatë janë, ndje. Unë shka me kalu dishysh. Tjem, jam bo bajat sa kam rrit. Ta marrë një kallamoq e mu shka me hunë. Si djem, kallamoqja gati. Jo, kësa. Watashi no Soru Society. Se sa të thonë atje, po që? Tash i e koha me ik, se kena nejt boll, ha? Opa! Kopi, kopi, kopi. Më së vrava djem, fatmirësisht. Nardi, me ditën, doket janë të artë qëto. Nuk e di, ato më doket janë bashkë. E din që unë e kam radin tjetër edhe veç janë të tallë bëthët me mu. Po për zotin koftë që ajo, pa i mytë se da. Jemi he, qa, qa. I ka, ka një javë që i ka kaluar. Ku ja, për qysh ti ka le, me ka le Krist në krye. Mi pas shkri doktoresësh, për i duhesh me pas ra me krye më pllakash. S'ka pa e sa budalli shkreti. Djem, unë jam qëto. A nart. Me të po thonë një herë, prit 5 sekonda, pastaj fol. Tash e, këto thonë që kanë më ardhë qëto. Mirë tash? Jo. Çfarë ishin mi ba pra? Edhe, E prajmë të tërë. Prem pak. Qash. Aj! A gjithë bol. Ja ma nuk ka kuptu. Po po hajtë në nuk ka më nuk ka këto. Ja, 6, 8, 7, 8. Ha, Nard. Po zonë e sigurt atje. O, Nard, a është në lëgur? Jo, jo, prit. Pasëm për më gjutë e zhurmë që Nard, në gjokun. Ardit, hina të jenë shumë, shumë Arditin. Evo. Do të shiknoj, do të shiknoj. Kujdes se na del bal më të në tren. Ardit, që mystery boxi jot? E pas kanë hapë. Se kush e ka hapë, se di, vis. Angel, Ardit, njani ka ju, hajde, njani për ju, të këna tonë. Ardit, do të në Qa bo më bërë? Ku ke? Nard! Nard! Bali! Ma murë me ja pasha zotën e. What the? Ah, Të na frita? He, na boni prank bali. Ma murë me ja, ju thësha djemve shkoni ka dalë që të kini me pasat të na prit. Isha 100% i sigurt. Nashtë, nashtë na kanë gjënë të ta me ta ti thonë se jena të shkua na, po ne na kanë të arrajt, na kanë të shtëpia huj. Sa na ka tre më shpi, mua na ka mua kanë të pushu zemra. Mua kanë të pushu zemra. Kalume. Këtë dita ka nikë tash. Qërë e të motra? Qërë ku janë? O bal, o djem. Baluska. Ku Alvisi? Nuk e di për zotin. Se ku i kam atë djem? Na njek bali mrapa ka dalë ka dale. Ik Ardit, ik. Po mike, po mike e ge. Nana motër po bënë me tarit e gej. Ardit! O, të të rrajt, është se s'ti e blek, Ardit! Nard, I'm sorry, bro. Hajde, ky nuk e din që e ki jail free card. Fuck no, man! Go away, go! Bravo! Yes! Nuk jam me këto, jo. Kam letrën. Të jam po do. Të ti, bra. O djem, Ardit, u pa me ta. Ec para ti son të kapi prapë për këtë. Kapi prapë. Du me fol pak. Uh, Elvisin, a din me të ku? Nuk e di për zotin. Ku ka shku, bro? Nuk e kam idenë më të vogël, ku kam mund të Well, kam. I'll give you a hint. I'm gonna go check the tower. Ku? The tower. Cila tower? Tower. A, Try, ne. bro. Try. A ban bashkë atë ditë? Ja. Pse atra tha? O det. Ha. A ban bashkë? Jo, zemra. Nuk du unë. Peace, bro, baby girl. Bye bye. Oh shit! Të njek bali. Nerd! Nerd! Që di kjo zemra? Ha, mu të më rash ti. Vallaj. Nuk kem të to. Va më zore. Sa thash vallaj? Po jo, ja. Go away, you fuck. Ah! E preka. Ta, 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 nuk jam, jo. Vallaj, e kam lodh këtë. A gjithë nuk pas ka qenë më balë. A duka është në ardhje? Ta e kalamoshi, që është ta e kulla. A madha. Po. Dhe me po ku jeni, djem? Një, dy... Që në djem? Ik vra. Jem të e tutun. Djem, stash mu, isha pak, ka se s'mu fik telefoni. Kena dy zgjidhje ne stash. Ja me mbyll videon që shton që tash, në qitë moment. Ja, mu ban ju The Hunters, edhe unë mu ban retire se nuk kam kaj këm për zotin. Okej. Ba me nëzosës prek. Që tash loja është që shton tash djem. Dy Hunters, dy Aratis, okej? Nëse ju i gjani, fitoni. Nëse ato ju ikin për i kohë, bukur për të mirë, ju humbisni. E gjej gati? Gati. Po shumë të ujë. Jo, po sfida. Shka të djem, s'ka gjë. A ma keq në budall. Mbaj, se dia janë që të unë. Po zana kam pa i qenë që të. Nuk më ka pa hiq. E s'më ka pa. Ku kanë shku, mërë, burr? Ku Elvisi më keni gjithë ala? Po Elvis, sa me ty jo? Kam vetëm vallai. Hajde, bre, burr, hajde të shtëpia huj, pa... E din ka ana e fushës. Pse? Me gjetë Elvisin. Problemi është ne nuk jena bashkë. Ne ato bo bashkë, kanë, ku jeti? Ku ke marr? Që ku Elvisi? Erdha. Ku ke më da? A ka duhet ty? Fucking hell. Oh shit, i kurse nuk e na boli me të Elvisi ma. Ky. A s'ka marrë loja? Ah! Nerd! Nerd! Ha, këtu është zemra! Elvis! Pas në Elvisin e najtë. Dhe ka ti marrë 5 minuta o ti pusa. Ka hin kallamoj, se ka për edhe në ishi, në zërë mu dallu. Vesh! Fol pak! I ka thënë prapë, i ki prapë, i ki prapë, i ki prapë, se në rrugën, nuk bu. Për ti Elvisi. E gjetëm! E, A të nuk ka kalu Nardi, një metër larg e ka pas, vish dora kam gënjava. o nerd! Fitu! Fitus nuk ka të arse, ka për me... Shpresoj, shpresoj që ka pëlqy fituesi kjo shone. Jo, jo, Elvis! Shihemi video tjetër. Elvis, Elvis! Nuk je fitu si ti zemër.